Në respektim të ftesës së presidentes dhe në përmbushje të përgjegjësive të mia si kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, ne ishim në takimin e ftuar nga presidentja e vendit, ku diskutuam edhe për mundësinë e datës së organizimit të zgjedhjeve të ardhshme. Unë shpreh keqardhjen që kemi ardhur deri në këtë moment, nuk ka pas asnjë arsye, ka pas ma shumë se një alternativë. Përgjegjësia kryesore normalisht i bjen partisë fituese, partisë ma të madhe, sepse ka mujtë me i dhon vendit president. Ne e dimë të kalumen qysh ka shku, zgjedhja e presidentit historikisht në Kosovë ka ndodhë me marrëveshje politike. Gjitha periudhat. Ne si Parti Demokratike e Kosovës kemi qenë mjaftueshëm konstruktiv dhe të hapur dhe kemi bërë të gjitha përpjekjet e nevojshme që vendit me i dhon president. Unë nuk kam vendos vija të kuqe asnjëherë në bashkëpunim me asnjë subjekt politik. Kum fol që ka mundësi edhe për marrëveshje politike para se me kriju qeveria, nuk e kemi prit askand te dera për me na ftu, mirëpo nuk kemi qenë refuzues as për këtë çështje. Ju kum përgjigj gjitha ftesave për takime, nuk më shku në ato detalet se ku po mahet takimi, kur u bo ftesa, qysh u bo ftesa, krejt ka qenë qëllimi që vendit me i dho institucione, vendit të ketë stabilitet politik, institucional dhe mos të vazhdohet me këto bllokada. Megjithatë, kërkesa jonë ka qenë e qartë, fillimisht marrëveshja politike dhe pastaj ne t'i dhojmë emrat, sigurisht emrat të dinjitetshëm që i kanë gjitha atributet dhe karakteristikat e nevojshme që me qenë president apo presidente e vendit që me reprezentu vendin në mënyrë ma të mirë të mundshme. Nuk kemi pas marrëveshje paraprake politike, është kërku emri, fillimisht kanë thonë nuk do të ketë emra subjektit politik, kanë propozu një emër, pastaj e kanë ndrru atë emër, kanë dalë me dy emra dhe unë e vrej edhe sigurisht shihet qartë, tashmë veç është konstatu që nuk ka pas një vullnet plot politik nga partia fituese që vendit me i dho stabilitet institucional. Nëse s'kish me i pëlqy marrëveshja me Partinë Demokratike, ka pas mundësi me Lidhjen Demokratike, ka pas mundësi me presidenten dhe për ma tepër nuk e ka ftu fare as në biseda Partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës.